Oferta pune e zhvillim karriere. Këtë po e ofrojnë mbi 30 biznese në kuadër të panairit të punës e të edukimit që të martën u hap në Prishtinë. Edicioni 16 tërhoqi goxha interesim nga kategoritë të ndryshme qytetarësh. Programet cilat i ofrojmë, do me thonë programet e programimit që është zhvillusi webit aplikacione mobile, pastaj administrusi rjetëve dhe sistemeve dhe siguria kibernetike, pasi që po janë drejtimet më të kërkuara duke përfshirë tregun vendor, po duke përfshirë edhe tregun ndërkombëtar. E pranishme ishte edhe Ministria e Arsimit Arbriena Gafci, e cila u shpreh se organizime si kë bashkojnë në një vend institucionet arsimore e bizneset edhe për promovim të punës të tyre. Ngjarjet e tilla si kjo sot forcojnë edhe më tej lidhjet në mes të arsimit dhe biznesit, pra bëjnë ndërlidhjen e shaqësive në tregun e punës. Duke kuptuar rëndësinë e madhe të këtij procesi për shëndetin ekonomik të shoqërisë dhe vendit tonë, organizatori tregoi risitë e këtij viti që po bëhen në bashkëpunim me shtetin e Gjermanisë dhe të Francës. Jan mbi 2000 vende pune që promovohen në këtë panajër dhe mundësi pafundme për studentët tonë që edhe të studiojnë jashtë vendit. Këtu gjeti vend edhe promovimi i turizmit kosovar e shqiptar. Jemi për të parë në një panajër në Kosovë dhe gjëja parë është që ne duam promovojmë vlerat turistike historike natyrore të bashkisë apo komunës, siç thonë ju, të Elbasanit. Ky panajër që po mbahet në sallën 1 tetore në kryeqytet është i hapur edhe të mërkurën.